Nisur nga qyteti i Shkodrës, maratona lurimit vullnetar të Gjakut pritet të përshkojë 10 qytetet të Shqipëris duke sensibilizuar dhe ndërgjesuar komunitetet lokale në bjeronsin e lurimit vullnetar të Gjakut. Maratona është organizuar nga Fondacioni Jo Gjakmarjes Pojetës dhe Kisha Ungjillore Shqipëris. Drejtusja si Fondacionit e Lona Proj thot so në këtë kohë pandemie po synohet për të luruar jetë. Ne jemi bashkuar kësaj nisme me Fondacionin Jo Gjakmares Pojetës, me kishën fjale e kryshit dhe me kishat e tjera unë gjillore në shkoder, për të gjetur një mundësi, për të aparë këtë kohë pandemie, jo vetëm si tragedi, por edhe si oportunitet, edhe si mundësi, Uh, për të dhuruar jet nga jeta jonë. Libri librave thot që ka më shumë lëmë të rritë e japësh se sa të marësh. Dhe për ne, kjo është një mundësie jash zakonshme që jo vetëm në kohërat të mira, jo vetëm në stinë edhe në ditë me djelë, por edhe në këto kohë të vështira që gjithë bota apo kalon të kemi mundësit të japim jet nga jeta jonë. Mjeku e ndritë susa i Bankës i Gjakut tho se grupet të tëra shëqërore si të sëmurët talasemik apo të tjera kanë nevoj të vazhdushme për gjakë ashtu si shkanë nevoj për gjak edhe ata që i nështrojnë në dërhyreve kirurgikale apo që pësojnë aksidente. Mje kususa i thotë se muajt e fundit për shkak të pandemisë e koronavirusit, numri dhe ruzve është reduktuar me 70% në krasim me periullet e mëparshme. Gjatë periullet së tërmetit, fatë mirësish nuk kemi pas nevoja shumë të mdha në përgjësi fatkesit natyrore për shkak dhe të tramave e shtojnë nevojën për gjak, por në vëndin tonë, me atë të qëfar kishim ne në qytetin e durësit kryesisht dhe në, në rethinat për rreth, nuk kemi hasur vështirësi. Nërsa gjatë periudës të koronës, po, sepse u, kishim një izolim social, ishte një frik e përgjishme, pasi është, është pandemi, është në gjithë botën kjo jo vetëm në vëndin tonë, dhe numri i dhurime u reduktua me rreth 70% në krasim me periullat normale të vitit. Me gjithë fushatat e her pasershme, në dërgjejësuse për dhurimin vullnetar të gjakut, mje kususaj thot se a i është enden i nivellet të ullta në Shqipëri, pas imbulon vetëm gjysme në nevojave. 70% e dhurimeve në Shqipëri janë dhurime familjare dhe 30% janë dhurime vullnetare. Me dhurim familjar në kuptojmë në rrasë se dikush nga familja ka nevoj për gjak ose do t'i nënshtrot një operacioni, dhe tjetë dikush nga familia ose nga shoqëria që dhëroj një gjak të dedikuar për të, në mënyrë që të ekwilibrohet stoku në bankën në e gjakut. Nëse kjë gjak nuk do përdoret, pasta kjë gjak do shkoj në ndim të kategorive që transfuzon dhe nuk dhëronë si që mund tjenë talasemikët personat në gastroepatologia apo në hematologi. Dhurimi në Shqipëri është, i ullet është 10 dhurime për 1.000 banor ose 1% dhe nevojat janë dyfish. Në Shqipëri, lurusit kryesor të gjakut janë përgjithsisht të rit, por edhe punojësit e administratës shtetërore apo ata të bizneseve private. Gjatë periudhës së verës, kryesisht muajit gusht dhe fillimit të shtatorit, kur edhe nevojat për gjak janë më të mëdha për shkak të rritjes së numrit të aksidenteve, dhurimet vullnetare të gjakut bie ndjeshëm pasi institucionet dhe universitetet janë të mbyllura. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum